Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të zjarta. Ju, qendrestarëve dhe qendrestarëve, misionarëve të vërtet të dinjitetit njerëzor, zëdhënësve të të vërtetave të një kauze të drejtë, përshëndetjet për zemër oratorëve të kësaj platforme të fjalës lirë, që çdo natë shpërndajnë të vërtetat e mëdha për Shqipërinë dhe shqiptarët në të katër anët e dhëut. Të dashur miq, të dashur miq, sonte unë dua t'u drejtohem në emër tuaj, në emër të Partisë Demokratike, emigrantëve dhe antarëve të diasporës shqiptare kudo që janë. Si fillim, dua të heq me një anë një keqkuptim, si ish president, ish kryeministër, më duhet të them se emërtimi juaj emigrant apo diaspor është një zvoglim i asaj çka ju përfaqësoni në të vërtetë për Shqipërinë dhe kombin shqiptar. Sepse rëndësia jetike që ju keni për kombin, roli që keni patur në historinë e Shqipërisë, te i kalon atë të çdo diaspore tjetër në botë. Prandaj dhe doja që në fillim të bëja këtë sqarim. Ju përfaqësuesit e emigracionit dhe diasporës ishit zëri vetëm i kombit shqiptar 45 vite pazë në botë. Ju bët zëdhënësit e lirisë së një kombi të shtypur dhe kontribuat me gjithë mundësit tuaja që diktatura të shembëj. Por, historie e demokracisë shqiptare është gjithashtu një epope heronjësh dhe guximtar shqiptarsh që u larguën në emigracion. Shpesh flitet për guxim epik të studentëve dhjetorit dhe ju garantoj se ai guxim epik ishte, por nuk flitet aq sa duhet. Nuk flitet aq sa duhet se ky guxim u inspirua nga rebelimi juaj epik, nga kryengritja juaj epike, kur thyt murin e Berlinit në Tiranë, perdën e hekurt dhe vërshuat në borët e ambasadave të vendeve të lira. Kështu që për kombin, ju nuk jeni thjesht emigrant, ju që ju larguat në ambasada, ju ishit autort e kapitullit të parë të demokracisë në Shqipëri, ishit fitili që eksplodoi revolucionin antikomunist shqiptar, rrezikuat aso kohe 99% jetën tuaj për 1% shans lirie dhe atë 1% shtë vogël ju e shtruat në ëndrën epokale të Shqipërisë për liri, dinjitet dhe demokraci. Të dashur, shqiptare dhe shqiptar në diasporë e migracion kudo që jeni, flitë shpesh për rëndësinë e ndihmave
remitancave tuaja, por nuk fitet aq sa duhet, se këto remitanca janë vuajtjet, gjaku, djersa, lotët, mundi dhe sakrificat tuaja. Sepse kjo ishte kosto që paguat kur mort për sipër largimin masiv nga dheu ynë në vitin 91. Prandaj kur flitet për remitenca, për remitanca, ato nuk janë vetëm ndihma për të afërmit tuaj, ato janë një kontribut dashurie që ju i paguani Shqipërisë, sepse ndonë se keni ikur, ndonë se keni ndërtuar, jetët tuaja largësaj, në mendjen dhe zemrët tuaja, ëndra juaj, vazhdon për një Shqipëri demokratike, për Shqipërinë të bukur në dheut. Ëndra vazhdon për një Shqipëri të integruar në bashkimin Europian. Ëndra vazhdon për Shqipërinë që së bashku vizionuam 33 vite më parë, një ëndër kjo që për hirë të zvërtetës në qeverinë e Partisë Demokratike për të parën herë u bë prekshme nga shqiptarë. Propaganda e Edi Ramës thot se largim masiv të shqiptarëve ka patur edhe gjatë qeverisë Partisë Demokratike. Por e vërteta është se ato vite, statistikat tregojnë një popullsi gjithmonë në rritje, ndonëse atë kohë njerëzit lëviznin lirshëm dhe vizat u liberalizuan. E vërteta është se në ato vite, shumë shqiptarë iken, që iken me egzode, filluan të kthehen dhe po ktheheshin. Shqipëria ato vite ishte populluar, e re në mosh, besim plot, energjike, e etur përfitore, ndërsa sot Shqipëria me Edi Ramën në krye, është e boshatisur, e mplakur, e topitur, e raskapitur, e dorzuar. Qytetarë dhe qytetarë shqiptarë, në diasporë e migracion kudo që jeni, mos harroni se fjala shpopullim, kërë fjale ditëve të sotme, nuk ishte ndigjuar do njëherë në qeverinë e Partisë Demokratike. Por, pas vitit 2013, një loj, si kur nga varit ishte ngritur fantazme në Enver Hoxhës, një val tjetër egzodi, nisi për shqiptarë, vala me madhe në të gjithë historinë e kombit. Në 10 vjeçarin e rilindjes, si një smundje egër që rishfaqet, u përballëm sërish me pamjet e gomonëve të refugjatëve, u përballëm me numrin më të lartë në Europë të trive që largohen, me numrin më të lartë në botë të trive që largohen pas Sirisë, u përballëm me shpopullimin apokaliptik të 35% të popullsisë në 10 vite. Të gjitha këto në një kohë që Edi Rama me talje, me përbuzje, thot se Shqipëria është në ditët më të mira. Ajo që ndodhi këtë dhe djeçar miqtë e mi, nuk ishte emigrim, ishte shpopullim, ishte zbimi but nga Shqipëria, shpopullimi kalkuluar, duke ndjekur
protokollet e Vasor Çubrilloviçit për spastrimin etnik të shqiptarve. Dhe po kështu, ishit ju, emigrantët, që mbajtët mbi kurriz dhe kësaj here, barën e rënd të politikave shpopulluese të armikut më të egër të kombit shqiptar në histori, Edvin Kristaq Rama. Ishit ju që ndatë për zgjalli me njerëzit tuaj të dashur, ishit ju që rrezikuat prap jetën në Gomone, kur Edi Rama digjte 21 milion euro për fluturime me avion taksi, kur Edi Rama stoliste o borën e zyrave të ti me instalacione 4 milion euro si kur tishte krye sheiku i Arabis. Ishit ju që u dëbuat nga shtëpitë tuaja në kohën kur Edi Rama me njerëz të ti ndërtonin saraje, vila, hotele luksi me paratë tuaja të grabitura. Po çfarë ndodhë sot me paftyrësin më të madhe Edi Rama me ordhit e patronazhizve të ti kërkon të vijë tek ju për takim. Edi Rama kërkon t'ju takoj pasi u ka zbuar nga Shqipëria dhe pasi u dhe më pas kërkon t'ju prish dhe qetësin, t'ju trazoj stabilitetin e krijuar me sakrificat e panumërueshme në dhënat tuaja. Edi Rama me patronazhistët e tij kërkon t'ju fusë edhe ju në propagandën e vetë. Edi Rama thotë se po bën takim me emigrantët, por e vërteta që pam me sy dhe e dëgjuam me vesh, të gjithë shqiptarët ishte se ai po bënte ekskursion me patronazhistët e tij të pangopur. Nuk mund të lejojmë kurrë këtë talje, nuk mund të lejojmë Edi Ramën të shkojë. Nuk mund të lejojmë Edi Ramën të shkojë në ekskursion me patronazhistët dhe të thotë takove emigrantët, një ekskursion që po t'i llogarisësh koston e transportit me autobuza, me tragete, me vetura personale dhe avion, po t'i llogarisësh koston e cirkut me këngëtar dhe artist, sallë e stërsalla, po t'i llogarisësh dietat e këtyre e kësaj lukunie të pangopur, faturat që paguajnë taks paguësit shqiptar, shkonë së paku 2 milion euro për takim. 2 milion euro për mashtrim të dashur miq nga Edi Rama, me fanatik të ti të dhjamur. Por për çfarë po vjen ai tek ju? A mos po vjen të anonçoj votën e diasporës? Si që ka çdo vend tjetër përveç Shqipërisë? Jo, a i ka frikë të të mëshpër nga vota juaj. Votën tuaj, do e garantoj vetëm Partia Demokratike e Shqipërisë, vetëm opozita shqiptare. Mos po vjen Edi Rama tek ju, që minimalisht tu kërkoj të falur, se u shkërmoqi ëndrën tuaj shqiptare, u detyroj të largojnë dhënat tuaja, u detyroj të hipin gomone, të mirri rrugë të dheu, jo për kundrazi, në vend të fjales në diez, a i po vjen me fjalen krenar, krenar se u përzura nga Shqipëria, o turp, nuk mund të kesh emër tjetër përveç se Edi Rama.
Po pse vjen Edi Rama? Cila është arsye ekskursioneve të këti 2 milionëshe me patronazhistët grabitqar? Arsye tjetër është sa i kërkon të përvetsoj arritjet tuaja të jashtëzakonshme. Ai po vjen që të marrë meritat e punës që keni bërë ju me shpatullat, me shpirtin, me gjenin tuaj krijuese. Keni ngadhnjë, keni triumfuar, kudo që keni shkuar. Mbi kurrizin tuaj. Mbi kurrizin tuaj. Mbi kurrizin tuaj ai kërkon të ringjall. Të ringjall imazhin e tij të kalbur. Sepse shqiptarët në Shqipëri e kanë braktisur. Dhe tani kërkon të thotë se të paktën me dorën emigracionin dhe diaspora. Por Edi Rama e ka të kotë. Sikur të gjithë flamurit ku që zin në botë ti marrë me vete, ai nuk mulon dot me asgjë. Antishqiptarizmin e ti nuk mulon dot me asgjë. Pa shpirtësinë e ti, armiqësinë e ti, ndaj Shqipërisë, Kosovës, kombit shqiptar. Emigrant e emigrant, shqiptar dhe shqiptare në diasporë, ju për kombin, jeni herojt e ti. Çdo kom në botë mund të ekzistoj pa diasporën e ti, por kombi shqiptar dhe Shqipëria nuk ekziston dot pa emigracionin dhe diasporën e vetë. Ndaj dhe thirrja e shqiptarve sot në të katër anët e Shqipërisë, në të katër anët e dheut, mos e lejoni këtë hipokrizi 2 milionëshe të Edi Ramës, arkitektit famëzit të shpopullimit të Shqipërisë. Mos lejoni të përdori si spot publicitar për regjimin e kalbur narkoshtetin e Edi Ramës. Dhe ç'është e vërteta, nuk po e lejoni, sepse takimin Greqi vërtetoj se Rama u braktis masivisht nga ju. Por nuk mjafton ta braktisni. E vërteta duhet të dalë në shesh. Edi Rama duhet refuzuar. Ndaj dhe, ky është një apel, një thirrje zemre për çdo emigrant shqiptar. Refuzoni Edi Ramën. Refuzojeni për identitetin tuaj së pari. Ai nuk vjen të takohet me ju. Ai nuk po vjen për ju. E pat vetë në takimin në Greqi me zë dhe figurë se si mburreshin narkokryetarët dhe drejtorat e Edi Ramës, se kemi sjellur 2000 veta, 3000 veta, 6000 veta nga Shqipëria. Kemi zbrazur firin, o turp, turpizi, ti vi Edi Ramës, të vi për të kju për vizit. Është si një loj, si kundër Enver Hoxha, të ngrihej nga varri dhe të vizitonte kampet dhe burgje, kampet e përqendrimit dhe burgje diktaturës. Ky është një apel zemre i mbarë shqiptarve për emigracionin shqiptar. Refuzojeni Edi Ramën, refuzojeni për demokracinë e Shqipërisë. Edi Rama vjen te ju si shkatrruesi i pluralizmit, që është fëmia joni përbashkë, trashëgimia më e çmuar që brezi ynë i lakombit. Edi Rama vjen te ju si shtrigu që shtroi votën në krim dhe krimin në votë në këtë vend. Edi Rama vjen te ju si autokrati një vendi me liderin opozitës të arrestuar pa fakte, prova dhe
akuza vetëm e vetëm se ka të merë rikthimin e opozitës në pushtet. Ky është apel për çdo emigrant shqiptar, refuzojeni Edi Ramën, refuzojeni për hir të kombit shqiptar. Sepse Edi Rama vjen tek ju si kreu i narkoshtetit, ai vjen tek ju si kreu i drejtësisë, që lëshon në mëngjes 50 urdhër arresti, në drek arreston vetëm 5, 25 tjerëve u thot, mbathjani për një turizëm, për disa muaj në dhena tjera, që të mos hy ferra në këmbë. Edi Rama vjen të ju, si kokë e grabitjes më të madhe në historinë e Shqipërisë, me insinerator, me drejtor që vjedhin me modelin 100%, Edi Rama vjen të ju, si përçmuesi më i madh i shqiptarëve, qoftë ata në Shqipëri apo Kosovë. Edi Rama vjen tek ju si armiku më i egri i qenjes shqiptarëve, jo në këtë dekadë, por në shumë dekada dhe kohra. Në këto kushte, ju nuk mund t'i lini kur këtë turpi ta zhvilloj Edi Rama. Nuk mund vi Edi Rama me administratën e ti takohet tek ju, emigrantët që përfaqësoni për kombin, mallin e pashur, dhimbjen e madhe, zërin e tij. Shumë nga ju më shkruajnë e më thonë se ju vjen keq për Shqipërinë si është katandisur. Më thoni se ndjeni keq i larguar dhe nuk keni mundësi për të bërë diçka, por të dashur shqiptarë në emigracion, ky turpi është mundësia juaj. Ktheni këtë tur mashtrimi në turin e të vërtetës, qirjani maskën e dirams, organizohuni datat që do vi tek ju, mblidhuni bashkë, jo për të atakuar, por për të refuzuar. Refuzojeni! Ashtu si që ju përzuri a ju nga Shqipëria, përzeni tani në takimet hipokrite 2 milionëshe me patronazhistë e ti, të sigur tjeni se pas refuzimit tuaj, pjesën tjetër të punës do të bëjnë shqiptarët në Shqipëri, kur ai të kthehet, zdo mund vi herë tjetër. Prandaj, kushtrimi ose sot o kur në mision në shejt të shpëtimit të Shqipërisë, sot po frynë nga ju emigracion dhe diasporë shqiptare, është koha sërish të bëni historinë, të jepni kontributin tuaj për demokracinë, ditetin kombëtar, fatin e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Rrofshi ju, rrofë çdo shqiptar që ka bërë sakrificën më të madhe atë të emigrimit. Rrofë Shqipëria, fitore, fitore, fitore!